Çfarë po ndodh me Tokën? Një tjetër tërmet i fuqishëm me magnitud 6.5 shkund të shtetë, ja ku ishte epiqendra. Një tërmet me magnitud 6.5 goditi provincën Jujuv në skajin veri perëndor të Argentinës, sipas qendrës sismike euromezetare. Epiqendra e tërmetit ndodhet 73 km në veri perëndim të qytetit San Antonio de los Cobres dhe thellësia fokale vlerësohet në 194 km. Deri më tani nuk ka raportime për viktima apo dëme të rënda materiale.